Historitë e popujve të tjerë gjenden përgjithsisht të gdhendur në gur, ndërsa historia jonë është e qëndisur në xhublet. Kjo është shprehja e studiueses e etnografes Linda Spahiu, e cila më së miri e tregon peshën e veshjes 4000 vjeçare. Xhubleta është një veshje tipike e grave në Shqipërinë Veriore, në Malsinë e Madhe, Rrugov, Dugajin dhe trevat shqiptare në Malin e Zi. Është në trajt këmbane, e valzuar në fund në pjesën e prapme. Përbëhet nga një numër i madh copash e rripash të ngushtë shajaku, të vëna horizontalisht dhe të ndërthurur me breza gajtanësh. Mbahet e varur në supe me dy rripa të gjerë, pjesë të tjera të kostumit janë kaholinet, gjoka, kërdhokla, paraniku, kallmat e shputat. Peshon diku rreth 15 kg. Lashtësia, prerja dhe pamja e zakonshme, motivet e përdorura me një autenticitet origjinal i japin xhubletës pasaportën kombëtare të kostumografisë etnike. Në shekullin e 18, xhubleta përbëhej me shumë ngjyra, por ngjyra që kanë arritur në ditët e sotme janë e zeza për gratë dhe bardhëzi për vajzat. Paraqet ngjashmëri me veshjen e disa figurinave neolitike të gjetura në Bosnjë, por edhe në vizet të tjera të Mesdheut që i përkasin më vjeçarit të dytë para erës sonë dhe lidhen me qytetrimet e vjetra mesetare. Biografia dhe gjeografia e xhubletës shqiptare është fokusuar nga një larmi e gjerë studimesh të ndryshme, duke filluar që në fillim të shekullit 18 nga letrari hungarez Daniel Kurdies dhe Takolaç, pasuar prej baronit austriak Franz Nopça në shekullin 19, Edi Durhamit në shekullin 20, për të vazhduar më tej me autorët të tjerë të kohërave të vona. Nopça xhubletën në pikpamjen kostumologjike e përkufizon si shumë interesante për arsye se përkon kryekëput me veshje në formë fundit të njohura nga disa terrakota të zbuluara në Serbi dhe me gema të shumta të Mikenës, pastaj me objekte të Kretës. Rogozojzi në studimin e tij mbi veshjen tradicionale të popullit shqiptar mbështet plotësisht mendimin e Nopçës mbi priardhjen e xhubletës nga qytetrimi Kreto-Mikenas. Këtë mendim e kanë pranuar edhe disa autorë të tjerë, si Harland, Karashanin, Kovačević e të tjerë. Verdikti i pakontestueshëm i studiuesve dhe etnografëve se xhubleta, si një veshje e tillë, është përdorur vetëm nga shqiptarët në zonën e Alpeve shqiptare me dy epiqendra, Malsinë e Madhe në Dugajin dhe me zgjatime deri në zonën midis Matit dhe Bunës, ku janë vendosur her pas here malsor të zbritur nga Malsia e Madhe për të vazhduar të shqiptarët e Malit të Zi dhe ata të Rrugovës në Kosovë. Ky fokus nxjerr natyrshëm në ballë të impresioneve gjurmëlënëse edhe ulëmtimeve serioze për kulturën materiale alpine dhe kostumin me xhublet të grave kelmendase e dugajgjinase. Ky kostum është një ndër monumentet më përfaqësuese e më të hershme të kulturës etnike shqiptare me origjinë afër 4000 vjeçare. Lirologu Aleksandr Stipçević, për veshjen e lashtë të grave ilire, ka arritur në përfundimin se gratë ilire vishnin gjithashtu një tip fustani që ishte i prerë në brez, që pjesa e sipërme ishte e pëlqyer për trupin, ndërsa pjesa e poshtme ishte e rrudhur dhe kishte formën e këmbanës. Këtë formë rrobash e mbanin hyneshat lokale në monumentet nga epoka romake, si dhe gratë valltare të paraqitura në urnat japode nga Ribiqi, shekulli 5-4 para erës sonë. Me rroba të tilla është veshur hynesha Diana, që është paraqitur në monedhat e mbretit ilir Ballaeus, shekulli 2 para erës sonë. Xhubleta e Malsisë, sipas studiuesve të etnologjisë, paraqet një ndër veshjet më të vjetra të Europës, si mbetje një qytetërimi të lashtë mesetar e ruajtur në shekuj në mënyrë besnike dhe autentike në traditën e veshjes popullore shqiptare. Kombinimi i ngjyrave e figurave në xhublet ka nxitur studiuesin dhe shkrimtarin e njohur hungarez Daniel Kurdies, që në vitet 1753-1754 të shkruante: As Palloi e as Ylberi nuk kanë aq ngjyra sa xhubletat e grave kelmendase shqiptare, se kjo veshje ka të gjitha ngjyrat e gëzuara të mëmës natyrë. Xhubleta, edhe pse për shkak të analogjive që paraqet me disa tipare të qytetërimit Kreto-Mikenas, nuk ka dyshim se ka qenë një veshje që ka jetuar për shekuj në qytetërimin ilir, është integruar në të dhe është përcjell përmes shekujve deri në ditët e sotme. Xhubleta është një mozaik i universit alpin e thurur me një teknologji të posaçme brenda ekonomisë shtëpiake. Ajo përfaqëson një stil të veçantë veshje që nuk ngjason me ndonjë model në veshjet e kohërave të reja askund tjetër në Europën juglindore. Xhubleta është fundi i shajakt me ngjyrë të zezë në pala në formë kambane.
Është repertori i motiveve interesante me fizionomi shumë origjinale. Përfaqëson një profil të ngrirë me pak përkulje, ujdisur e gjitha në një konfeksion të leshtë me një sistem dekorativ të dendur gajtanësh të aplikuar në 2-3 shtresa, të cilat jashtojnë peshën dhe trashësin duke e bërë të ri si e ngrirë. Përdorimin e thekëve të gjata për zbukurim, qoftë tek supet e gjokës, qoftë në anën e poshtme të përparses, formojnë një kompleks karakteristikash arkaike në ndërthurje harmonike së bashku me kordokull dhe brezin e gjerë që mbulon mesin e gruas malsore. Malsoria e veshur me xhublet është shëmbulltyr e dekoracionit alpin që rrethon, është një simbolik poetike, është një kategori estetike e stilit të eposit legjendar verior e krijuar enkas për dekorim madhështor alpin. Xhubleta përbëhej prej ripash dhe copash shajaku, me një prerje shumë të ndërlikuar dhe kërkon mjeshtri të madhe për të qepur. Një xhublet përmban 13 deri në 17 rgozina ripa, 5 copa përparje nga 7 rgozina dhe 6 copa të tjera, kraholi 30 copë dhe këkordokla nga 7 copë. Të presësh dhe të qepësh në kostum prej kaq shumë copash nuk është e lehtë. Kompleksiteti i një xhublete donte disa muaj punë intenzive. Edhe qëndisja dhe zbukurimi i xhubletës ishte një punë po aq e ndërlikuar sa edhe prerja. Përdorimi një sasie të konsiderueshme spiku të zi në 5 apo 6 rreshta të ngjeshur kërkonte shumë durim, shkaktësi dhe intuit të pagabueshme. Xhubleta, zakonisht përqendruar mirë në trup, mbahej me 2 ripa shajaku varur tek supet, por nuk përjashtohej lidhja përmesi me një rip. Pjesën e gjoksit gruaja vishte grykën ose një këmish të shkurtër si bluzë. Etnografët, duke pasur parasysh pjesën përbërëse të këtij kostumi, kanë bërë klasifikimin në 2 tipa xhubletash. Xhubleta malësisë së madhe është shumë e valzuar, e madhe në formë trapezi, e zezë me një shirit të bardhë në fund. Xhubleta e dugagjinit, pultit, është si motër e saj, por më e ngushtë, më pak e valzuar dhe pa rgozin, shiritin e bardhë në fund, si ajo e malësisë së madhe. Atë Bernardin Palaj shkruante: në malësi të madhe bie në sy xhubleta në trajt kumbone, ndërsa në dugagjin trajta e saj është më e përmbledhtë. Pjesa e sipërme e trupit, gjoksi, mbulohej nga grykëza, një gjoke e shkurtër shajaku pa pala, por me thekë të gjata leshit e supet. Brezi i mesit prej lëkure i zbukuruar me pafta dhe unaza treshe prej bronzi ku vareshin stolit e brezit. Ai mbaj kryesisht në zonën e shllakut e të temalit, me një pjesë të rreth të pukës dhe në nika i mërtur. Në shale në shosh, xhubleta është një kostum miks mes 2 varianteve të zonave të lartë përmendura. Etnografët, duke bërë krahasimin e një vargu xhubletash të fiksuara në celulit nga mjeshtri Marubi në çerekun e fundit të shekullit të 19 dhe xhubletës në çerek shekullin e 2 të shekullit të 20 në vazhdim, kanë arritur në konkluzionin se kjo veshje ka ardhur duke u thjeshtësuar shumë, qoftë nga ngjyrat, qoftë nga zbukurimet, aq sa nga kujtimi i largët ka mbetur vetëm emri xhubletës së kuqe. Kështu që xhubleta mbas luftës së parë botërore ka qenë pothuajse krejt të zeza, me zbukurime me ruaza të errëta, çfarë tregon se pushteti dhe rëndësia e saj erdhi duke rënë aq sa pas luftës së dytë botërore doli krejtësisht jashtë përdorimit, me përjashtim të rasteve ceremoniale, dasma e vdekje ku përdoret si objekt honorik. Xhubleta më veçare është krenaria kulturës sonë të lashtë, ndoshta nga të vetmet veshje pa asnjë ndonjë ndikim oriental as slav, dhe është 2 variantëshe shëmbulltyre alpëve tona madhështore simbolike e kulteve të vjetra pagane, të stilizuara me zgjuarsi e delikatesë, që malsorët tanë e përcollën deri në vitet 1950-60, që jep identitetin e kombit shqiptar. Na tregoni ndonjë detaj tjetër nëse dini për xhubletën. Na shkruani në koment dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin Qendra e Fakteve për të njoftuar për videot e reja që do të sjellim.